Pas një dite shumë të vështirë, siç vetëm një grua mund ta ketë, sfida që e pret janë enët e palara. Zgjidhja është detergjenti ABC, aleati juaj I pastërtisë në kuzhinë. Mjafton vetëm një pikë nga ABC për të shpërbërë edhe yndyrën më të ashpër me një forcë 5 herë më të madhe se çdo detergjent tjetër. Unë e di çfarë duan enët e mia, ndaj zgjedh ABC. ABC janë pastërtisë.